Por bashkë me betejën për dekriminalizimin, Basha ka bërë të qartë se Partia Demokratike do të vazhdojë të kërkojë dhe largimin e kryetarit kuvendit Ilir Meta dhe ministrit të Brendshëm Semir Tahiri. Për një fakt të thjeshtë, jam ky që nuk gjej njëri mbi tokë të thotë se më bëri këtë nder në shkëmbim të një ndere. Sali Berisha, ish kryetari i Demokratëve, ka zgjedhur një qasje ndryshe nga ajo që kemi parë në selinë e Partisë Demokratike gjatë ditëve të fundit në lidhje me çështjen Meta e akuzat për korrupsion për kompaninë e kontraktuar për mbledhjen e borxheve të ÇES. Në fjalimin e tij të gjatë si zakonisht para deputetëve, Berisha i kushtoi pak vëmendje akuzave ndaj Metës e u përqendrua tek akuzat për kryeministrin Edi Rama në lidhje me marrëveshjen e arritur me kompaninë çeke ÇES. Pa diskutim që Kastrioti Ismaili është akt i shëmtuar. Korrupsioni mirëfill, por mega afera më të mërshme e ÇES-it është marrëveshja që firmosi Edi Rama. Dhe ish kryeministri ka këngulur për hetim në lidhje me marrëveshjen me ÇES, kërkesë që nuk është kundërshtuar nga majoranca, e cila ka theksuar se hetimi duhet përfshi edhe periudhën kur vendin e qeveriste djatha. Akt i parë dhe më kryesor është hetimi ndërkombëtar i kësaj çështje. Nga kjo do dilet vetëm me hetim ndërkombëtar. Në qoftë se ne duam të hetojmë, po pa tjetër duhet i përfshim këta ministrat që kanë hedhur firmat në këto letra. Pa tjetër, pa diskutim. Dhe në qoftë se ne duhet kuptojmë se cila është lidhja midis politikës dhe këtyre kompanive, kjo është shumë e qartë. Dhe kjo duhet hetohet. Duke u kundërpërgjigjur akuzave të Partisë Demokratike, Braçë ka numëruar vendimet që qeveria Berisha ka marrë në kundërshtim me interesat e vendit duke favorizuar kompaninë çeke ÇES. Sa herë ke pasur zyrë? Në zyrën private dhe në zyrën publike të shtetit shqiptar, këtë drejtorin që sot ma sjell si dëshmitar të kompanisë ÇES. Sa herë? Dhe për çfarë problemesh? Për çfarë? Dhe si ka mundësi që sa herë ke takuar, i ke dhënë favore të qarta për kompaninë që ai drejtonte? Favore që me ajsa ju lexova unë janë mbi 220 milion euro. Përfaqësuesit e qeverisë theksuan se çështja e arbitrazhit dëmtua nga mungesa e veprimeve të qeverisë Berisha, e zgjidhja më e mirë mbetej tërheqja nga gjyqi e arritja një marrëveshje me kompaninë ÇES.